Anitën, e kam njohur në vitet më të bukura të jetës së çdo njeriu. E kam njohur në vitet e arta të rinis. Ne kemi qenë në shoqë shkolle, në shkollën e mesme Naim Frashi të muzikës në Vlorë, nga viti 1982 deri në vitin 1986. Anita ishte një vajzë që shquhej për një zgjuarësi të veçantë, ishte një vajzë çapkëne, ishte një vajzë e shkathët, por më e veçantë asaj ishte se Anita e dashuronte jetën në një mënyrë shumë të veçantë, ndryshe nga të gjithë ne shokët dhe shoqet e saj të klasës. Ajo ishte një vajzë që dinte në ato vite të dilte mbi realitetin, të dilte mbi opinionin, por në të njëjtën kohë të thyente edhe tabut e kohës. Anita ishte një vajzë mendje hapur, për mënyrën se si ajo dinte të krijonte shoqëri dhe miqësi. Si të gjithë ne bashkëmoshatarët e saj, ajo kishte rebelimin e saj, por Anita dinte ta shijonte këtë rebelim. Mbaj mend kur një ditë ra dëbor, Anita ishte e para nga ne që tha, sot ne do ta lëmë mësimin dhe do të shkojmë të shijojmë natyrën. Përveç gjithë këto cilësive të saj të veçanta si vajzë, Anita ishte dhe një vajzë shumë e talentuar. Ajo ishte një violiniste shumë e talentuar, por ishte dhe një këngëtare shumë e talentuar. Anitën korridoreve të shkollës e shikoje jo vetëm duke i rënë violinës, por edhe duke kënduar me zërin e saj brillant. Anita është nga të rallat këngëtare shqiptare, që edhe pse qëndroi pak vite në skenën shqiptare, sepse ajo u largua për në Amerikë, me zërin e saj të rallë dhe të veçantë, Anita mbeti në mendjet dhe në zemrat e të gjithë shqiptarëve. Pak më parë, thashë Anita dinte të thyente tabut, dhe në këngët në të cilat këndoi më vonë në skenat shqiptare, këtë e gjej edhe në tekstet e këngëve. Unë mbaj mend shumë mirë një këngë që ka kënduar Anita, dhe vargjet e saj ishin nëse ti sheh një vajzë që thjesht të flet, të respekton, nuk është e thënë se ajo të dashuron. Pra me këto vargje Anita tregonte dhe thyente tabut e realitetit të kohës. Unë, gjithmonë në mendjen dhe në zemrën time, Anitën do ta kujtoj si një vajzë të dashur, të qeshur, të çiltër, të shkathët, të talentuar dhe me zërin e saj brillant në skenën shqiptare. Kujtimet të mia personale janë fakti dhe faktet që Anita më ftonte shpesh herë në shtëpinë e saj. Pra, Anita gjithmonë ishte e gatshme që unë, si një vajzë që jetoja në konvikt, ajo më ftonte në shtëpinë e saj dhe më mbante aty. Gjithashtu kujtoj që një këngë të cilën unë e kam kënduar në festivalin e zërave të rinj brënda shkollës, kënga titulloi Hartimi dhe Dëbora, Anita atë këngë e ka kënduar në festivalin e interpretuesve të rinj në Shqipëri, dhe me atë këngë Anita ka fituar vendin e parë. Pra ka qenë kënga Hartimi dhe Dëbora, të cilën e ka kompozuar dhe ja ka bërë tekstin po shoqja jone e klasës Laura Çuku. Ka qenë në vitin 1984, kur unë këtë këngë e këndova në këngën Hartimi dhe Dëbora, unë e këndova në festivalin e zërave të rinj aty në shkollë. Dhe kjo këngë do prezantohej në qytetin e Vlorës në kinoteatr me të rinjtë e qytetit. Unë u sëmura dhe këtë këngë me shumë dëshirë Anita tha do ta këndoj unë dhe ajo e prezantoi dhe këndoi me shumë dinjitet në skenën e teatrit të qytetit të Vlorës. Ajo e bëri për të zvendësuar mungesën time sepse ishte e pamundur që unë të dilja në skenë atë gjendje shëndetësore. Anita e kishte shfaqur talentin e saj për këngën gjatë gjithë kohës dhe ne e dinim dhe ndjenim që Anita ishte një këngëtare shumë e talentuar. Kishte një zë shumë të veçantë, kështu që zvendësimi në rastin konkret erdhi shumë natyrshëm
Dhe Anita nuk e kishte problem që atë këngë edhe pa bërë shumë prova ta nxirte perfekte. Anita pati një bashkëpunim shumë të ngushtë me profesor Haxhi Dalipin. Ai ishte personi i cili besonte shumë në talentin dhe në aftësitë e Anitës dhe ai e mbështeti dhe i dha një suport shumë të madh Anitës në rrugën e këngës. Ai ishte personi që zbuloi talentin e rrallë të Anitës në fushën e këngës. E kam ndjekur Anitën në skenë gjatë gjithë viteve në të cilat ajo ka kënduar kur ka qenë në Shqipëri. E kam ndjekur me një kënaqësi dhe me një dëshirë shumë të madhe. Jo vetëm për faktin se ajo ishte shoqja ime e klasës shkollës mesme, por edhe për zërin dhe për stilin e saj shumë të veçantë në të kënduar. E kam ndjekur në të gjitha bashkëpunimet që ajo ka pasur dhe me Gjergj Lekën dhe gjithmonë jam mrekulluar. Unë zërin e Anitës e konsideroj po aq të fuqishëm sa zëri i Vaçezelës. Unë duke e gjukuar Anitën si këngëtare, them se ajo kishte dhe do të kishte një karrierë brillante si këngëtare, sepse zëri, pasioni dhe mënyra se si këndonte Anita premtonin një gjë shumë të madhe për të ardhmen e saj.